Pare, pare. Faleminderit shumë. A ka pse mirë? Po mirë, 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 mirë. Gjyshja ma e burta. Hajde në së jo, he? Për hajt, për hajt. Hajr paç. Toda Zoti e run tonë, Amin. edhe ty e. Amin. Na jena me gjyshën këtu, do më thonë, gjyshja orë me nipin e vet, edhe ka desh me bo një video me kerrin tem të ri. Edhe me gjyshën, po dojna me bo video. Bukuresh, vazhdohi, bukuresh ky, ke. Shumë faleminderit. Shumë faleminderit gjyshe. A vazhdojna gjyshe? Për haj, jo, për haj. Gjyshe, a guxojna me dho gaz pak? Pa, Pak.